Këtë Kosovës dhe dyzjet në nëshkrimeve të opozitarëve, po mbaat se jash zakonshme në kuvendin e Kosovës në lidhje me situatën e korporatës energetiket Kosovës. Deputatët e, ma e opozitës nuk kanë marrë pjesë në këtë herë, por në seancë në sotme ka shkuar kryetari kuvendit Kleu Konjufca që në tri seancat e kaluar të minorancës ka mguar. Si një cusë të seancës, shefi deputatëve të LDK, Sarben Gashi, ta se dalëverët e shfaqura në media publike i kanë detyruar të thrasin seancën. Si pas të janë vjetra të ndër një burimor, kontrata e sekretet të dyshimta për trektimin e energjis, menajimin, rekrutimin e stafit në kek, për qka duke sëqaruar pushteti, duhet në fakt të sëqaruar pushteti e organet e randit. Nga PTK, shefi grupit parlamentar Abelar Tahiri, theksoj se korporata energetike të shë këtër vjet u thishet nga vetëvendosja dhe se në se cilin vit ka pasur skandale në sektorin e funizimit me energi elektrike. Edhe besnik Tahiri nga këja dënoj gjend gjendje në kek, por edhe mungesën edhe deputajtëve të pushtetit dhe kabinetit qeveritar në parlament, duke shtuar se ata janë në shërbim të qytetarve dhe duhet dhe në përgjithsi në gjithdo rast. Në randitë, në fund post diskutimeve, është edhe votimi i një rezolute me 7 pika.